dhe kam vashmërin prej filmave pornografi. Nuk e di çfarë më shtyn çdo mbrëmje ta shikoj, edhe pse pendohem, një po çdo natë ajo më ngrej sikur me magnet ti afrohem atyve faqen. Ajo që tham deri tash është pjesë e përgjigjes për këtë që e parashton kjo si dil, si breng. Shtojmë. Shikoni që është, domthonë, nevoja për jetë intime, të begatshme, është e natyrshme te mashkullët e femra. Dhe kur njeriu, mashkull ose femra, nuk e ka këtë nevojë të jetës intime, domthonë, atëherë ai njeri ka dalë nga ajo e natyrshme, suaza e natyrshme që është. Dhe për këtë shkak feja i ka disa elemente që ndihmon të mbetesh në atë pjesë natyrshme. Shumë është normale mashkulli të pas nevojë për femrën dhe femra të pas nevojë për mashkullin. Mirë po, cila është mënyra e afrimit ose e përmbushjes së kësaj nevoje? Është martesa. Mirë, s'ka mundësi më martu. Jam shkollë, jam e re, prindi, gjendje ekonomike, situata, ajo kjo, domthonë sikurse i dim atë gjithashtu. Çka ndodh? Çka kërkohet prej neve? Ulja e shikimit. Mbyllja e syve. Pse? Se çdo të Ibn Kaimi rahimahullahu te është shumë rëndësishme të mbërta djem, është shumë rëndësishme për ta lexuar librin Sëmundja dhe Ilaçi Ibn Kaimit. Është shumë rëndësishme ta lexojnë një herë apo 90 herë ta lexojnë. Kjo derisa ta kuptojnë mirë, ta perceptojnë mirë, ta shijojnë për pjesë shpirt dhe në zemër. Se imazhet që shohin me syve krijojnë domthon përshtypen në shpirtin tonë, zemrat tona në konceptin mental domthon të saj. Ato imazhe që do të më kemi pasi kur elaboron, shndron në statuje, në idhuj brenda zemrës sonë. Edhe kjo jo rastisht do për shembull që një vajzë dashurohet me një këngëtar dhe kur shkon në koncert të ajo, ajo është e gatshme me qenë viktimë atij. Po është e gatshme me u bë kurban i atij. Pse se ai kur thotë e adhuroj, e merr domthon kuptimin e plot fjalës së adhuroj. Jo e admiroj që i japim nasja xhallar domthon sqarim asaj. Admiroj dhe e pëlqej shumë. Po jo, aja adhuroj, në më të mamë bot, statuin, zemën e saj, që aje, pra të kam bush shtëpin e saj, në më dhënë me fotografit të ati, liber e ka fotografin e ti, në fletore e ka fotografin e ti, në qante e ka fotografin e ti, në celularë, në më dhënë e ka fotografin e ti, edhe katë shkon, ajo, vazhdimisht bombardot ma t'imash, edhe aje statuj, që e ka në zemën, shkon të juri. Bot ma e modhe, ma e modhe, dhe sa fam, ajo është e gatshme, edhe normalisht pas skemat sataniste përse i përdorin këta të ri dhe të reja për t'i viktimizu për satanat e tyre si ndodhin në mëllon farëzut nuk janë shumë rastet shpeshta mirë po, janë rastet rralla po janë ekstreme në mëllon edhe janë negative mirë kategorike dhe lirimi i shikimit dhe këtyve imazheve erotike dhe pornografike e shton ecjen për to edhe jo rastisht feja shikoni se këtë është dukja fëtë e Zotit. Jo rrasisht feja, në mësën ullë në shikimin, kullin më uminin e gullumin në epsarim, thua i besimtarë të ullin shikimin, dhe thua i besimtarëve të ullin shikimin. Sepse hapje e syve, ka shi këtyve skenave dhe imazheve, dhe dhëtë e shton apetitin. Edhe kur ti e shton apetitin, atëre, shkon edhe në gulfatët shpirti, edhe nevoja jo të e shtohet, edhe duhet ti të patitët gjesh mënyrë se si kime e realizu këtë nevoj. Situatat tona ku thash turpi mungon mënyrë ekstreme dhe ngacmimi e fshor është i pranishëm në mënyrë ekstreme e ke shumë vështirë me përmbajt veten, për shembull një djalë i ri ka shumë vështirë me përmbajt veten nëse ka një ofertë pini vajze të përdal për të bërë marrëdhënie intime jashtëmarrëdhësore. Sepse imazhet e kanë ngulfuar, mundësia është pasojë s'ka, atëherë bjerë në atë mëkat. Edhe njëjtë është, për shembull edhe një vajzë e cila në mëllon është në ndikimin e këtyre imazheve, nëse i jepet mundësia për një djalit të pashëm, se zakonisht femra do të thonë binë në djalin e pashëm, e ka shumë vështirë të refuzon një ofertë të tij për të bërë një gabim të këtill, kur pasojat nuk ekzistojnë sidomos të trendet e reja ku më virginiteti nuk është kushti i martesës, dhe kjo është problem veti ose. Nëse nuk është kushti i martesës virginitet që ka qenë marrë, atëherë do thot zinaja, marrëdhëniet jashtë martesore, ma nuk kanë probleme edhe për atë vajzë. Edhe kjo faktikisht e prish këtë konceptin e familjes që ndërton feja edhe tradita jonë.
edhe kjo koncepte të reja të cilat do mund janë ekstremisht të rrezikshme. Puna e shikimit të këtyre filmave ose pasionit pas tyre i ngjan sikur se kemi shohur në shumë ligjërata i ngjan njeriu të etshëm i cili shkon të largon etjen duke pi ujë deti, ujë kript. Edhe asa më shumë pin ujë, aq më shumë i shtohet etja. Edhe pra çka kfeja e motivon domethënë mbrojtjen nga ky pasion me martesë dhe me ulje shikimit edhe me agjërim. Sepse agjërimi edhe fizikisht dobson edhe epshet dobson, sepse edhe kjo është domethënë dietarët mos e kanë sharu, po edhe shkencarisht vërtetohet se njeriu sa më shumë që han ushqim të këndshëm të mirë të bollshëm, edhe epshet e tij domethënë është më i martesa zhvillon. A do të jetë zgjidhja nëse personi është pervers? E tash na deri tash kemi të vol. Pastaj ta kjo tjetra që industria pornografisë është industria gati më e pasur. Bot, po. Na deri tash kemi të fol për njerëzit normal. Okay. Deri tash kemi të fol për njerëzit. Perverzi më është abnormal. Ti ka të tjetër tjetër perverzi. Për do zona vetë të jemi pervers e djepi normal. Na deri tash kemi të fol për njerëzit normal. Edhe na përmendëm më herët për shembull ka pervers, edhe ka frigit, në mund njëzit të tohën në aspektin e epshit. Edhe ajo është mundi, edhe është gjendje që ka nevoj për trajtim mjekësor ose psiqik, edhe kjo është, në mundon, fenomen që kërkon trajtim mjekësor ose, në mundon, qëpët e medicina ose neuropsikiatër. Ato me janë fenomene e smundje, ndalje ka. Na pofarim për rinin tonë e cila është në sotet normales, mirë po i kalën kufit. Edhe pse ndodhë kjo? Edhe kjo njeri, dhe mund që parashon pyrjet është akoma në sotet normales, nuk kalën. E këtë bot, e kjo është, nëse na e tolerojmë që të vazhdojnë këtë te i kalën kufive, atëre kalohet në pervezitet. Edhe punë e masturbimit me atë që përmendëm. Më kalot në prevezitet, sa e për shumë më njën dhe më thonë eksitim më të madhë gjatë veprimit të atil, sësa për shumë gjatë marrëdhënieve intime. A zakonisht, si pas të gjithë regullave logike edhe shëndetësore, marrëdhënieve intime të ofrojnë dhe më thonë kënaqësi e pëshore më të madhë sësa masturbimi. Mirë po, ajo krijohet dhe më thonë pasit në, pra të vashë kretë në mani edhe prevezitet, normalisht edhe në vashëmëri edhe. Edhe pra shkaj këtë nga, qështë të tjetë që e përmene këtë nga puna e pornografisë dhe fitimeve. Sepse bota, sot fatkeqësisht ndërtohet mbi joshen dhe nga smimin ekstrem, dhe më thonë, erotik. Edhe në shumë segmentet tjetës, tje i bombardumë për e këtymve skenave. Unë dhash për shumë të tjetë dhe si familje fetare konservative, e ki shumë fështirë të mbrosh për këtyve sulmeve, edhe fëmijët atë e ki fështirë të mbrosh. Nuk ka, përshemë, duke fillu prej qëfar të ushe emision, dhe emision e kuzhines, e ushqimeve, përshemë, atë që e bërë me ta demonstru, dhe më thonë, mënyrën e gatesës, ta bjerë femër të bukur, me veshje provokative. Reklamusen e veturës, përshemë, ta bjerë femër e cila është dhe veshën mërë provokative. Do në gjatë ma banale që reklamon me vajzat dhe mund të bukura, të përgjeduna, po, edhe dhe dhe provokative. Prezentuese e lajmeve në televizor, do më zakonisht zgjedhët përveç zërit, në botë radiofonikë, zgjedhët edhe pami e saj, edhe vesh mafja gjithashtu është provokative. E më sklasi pas e për filmet e ndryshme që janë të shumët, ku nuk ka film që kalon pat me një skenë, do më thonë, të turpshme, të thejmë në gjuhën tonë, se të ashtë termet e reja, do të aprishin edhe gjuhën, edhe atë konceptin mental, pas kena të turpshme. Duke fillu, që nga prekja, puthja e derit e dhe më dhonë, aktet ma ekstreme, faktisht ma turpshme. Në kësi situata, dhe më dhonë atëre, ajo shkon të ushtu kjo epsh, kjo pasion, edhe normalisht, letësia e deportimi dirte industrija pornografisë. Nuk është si përpara ka qenë kufizume, ndalume, tash dhe më thonë, ajo është i riu, si kur të thamë, me internet, me rjetet sociale, me vefaqet e ndryshme, aqë let e ka, dhe më thonë, me deportu se që nuk i duhet asë një mësim më shumë, vesh dy fjarë me janë thonë, a i mund deportu në deportu.
Ekzistohet normalisht, sikur të thash pas, ajo puna e pornografisë është edhe e pasionit është nevojë që kur e ushqen ti me kur e ecje kur e përmbush me ujë të kripur, ajo shkon e shtohet. Edhe pastaj e shpërndan sa të kyçesh ti në këtë rrjetë. Kur të kyçesh këtë rrugë, pastaj ke shumë vështirë të tërhiqesh. Edhe ajo shkon të të marrë, të bëj kavecje atë. Edhe bosh një vart pastaj, gjithashtu edhe për kësaj. Edhe nuk ka zgjidhje përveç se përsëritja e martesës, ulje së shikimit edhe agjërimit. Edhe këtu pastaj vjen përsëri sqarimi i asaj që folën pak marrë të poligamisë. Edhe domethënë mbrojtja së nderit edhe ndershmërisë që janë gjëra të shenjta që na domethënë si individ dhe si shoqëri duhet shumë të luftojmë për ta spikuar shenjshmërinë e ndershmërisë. Domethënë se deri morali janë të shenjtë dhe ato nuk guxojmë na t'i flijojmë. Nuk guxojmë na të bëjmë koncesion aty. Se në atë moment që na do të ulim syt, domethënë do t'i heshtim dhe do të pranojmë humbjen e tyre, atër do vesh fillon të dekomponimi i jonë si kombë dhe si popullë. Në modë do në shkon ka individualiteti dhe është do shta filozofia e postmodernes, ku do në individi është gjë gjë, konceptet tja janë të pavlera. Edhe përcaktimi do më dhonë gjinor, edhe përcaktimi ideor, edhe përcaktimi ideologik, edhe përcaktimi besimor, këtë janë do më dhonë që është individuale që ekstremikisht janë individuale, askush zguzon domthonë të ndërhyjnë në asnjë formë. Dhe kjo do të është koncept pjesësisht domthonë nuk përputhet me synimet tona domthonë si të rësi, si kom që i kemi dhe si popull që kemi këto vene.